Hoxhë, Es-Selamu Alejkum. Selamu Rahmatullahi Wabarakatuh. Janë disa komentet thënë nuk isha shku në Xhenet, nuk shkojnë Xhenet masi ti po thua hajtë në Xhenet. Qa shpi urejtis madhe? Komentet anti-islamisa. Kjo në qështje që ta shqe cili e perceptuar në stilin e vetë vetë vetë. Mirë po, nuk mendoj që ato se edhe mushrikët e Mekës e kanë besuar Allahun subhanahu wa taala, edhe pse kanë qenë mushrik, kanë besuar edhe se kur ka thonë besojnë ja Zotin, thotë po ne besojmë Zotin. Nuk e mohim Zotin, mirë po pse i besoni këto putat? A mos na prekni atë. Po. I besojmë që nëpërmjet putave lidhemi me Zotin. Edhe këto tash ndoshta do të mundohen me thonë me bë diçka, mirë po. Si po unë si zemër them se ne si besimtar duhet më lutë që Allah dhe qëllë t'i udhëzon njërzit. Edhe pse Allah e din që ka bënë me njërzit. Në thot i ka thonë Muhammed Islam, la te hdi me na hbebte, o la kinë Allah i hdi me jesha. O i dërguar, o Muhammed a.s. ti nuk e udhëzon atë të cilin donë ti, por e udhëzoj unë atë që dua unë, kështu thot Zotë. Edhe ne ndështë ta kemi dëshirë, dikujt mi ndodhë një e mirë, po që Allah dhe qëllë nuk e ka shku. Si pe Islam, ka bënë dua, ka thonë njëri për këtyre dyve, me të pranon në fejnë, e po gjithë e se u mejnë. Allah dhe shanë se ka mundësu të ditë të pranon në fejnë, njëri, zdjeve, a i nuk o të zdjeve, Allah dhe shanë e ka caktu u mejrin, të pranon, edhe u ka vëzu, e ka pranon në fejnë islam, dhe se e po gjithë i ka vdek, si mushrik, edhe shkon njëri në gjennet, njëri në gjennet. Por kjo botë, sa do që ti knau që shumë në ojnë dëruar, sa do që epshin e knau, sa do që mendje, shpirtin, zemrën, trupin, fizikun tënë të knau që këtë botë. Një ditë rrëra atë që kemi bo 70 vetë s'keme pa mirë. Edhe të në pikpiti a i banë? S'keme ndëgju mirë, pa për që nëse i banë? S'keme ecë mirë, kanë me umundojnë fëmijit me lujtë me ti. Allahu alem fëmijit e tua kanë me të respektua jo. A kanë me të qunë shtëpit pleqve, Allahu alem si kemi pas punë. Po lidhë me Zotin se vetë mja mënirë për të knaqë, që njeri unë lidhja me Zotin. Që kjo botë, së do që e ke mirë. O, pasaniki më i matë që i ko 300 miliardë, ku shodë, bezose, mezose, a i të kitë fiteri që e bleti. Edhe Elon Musk, po. Edhe ajve, edhe i ko gajle, edhe i ko me, edhe i ko e smundive, edhe ti dhem diqka. O, pashallohun, të gjithë kini me vdekë, edhe ju dhe ne. Për si thotë Zotë, ja elemun e kema te elemun. Ju dhem atyre si kur në dhem neve. O të rgjun e minë Allahi, mala i rgjun. Mirë po në si besimtarë, presim nga Allahu subhanahu wa taala, shpresojm nga Allahu që ju nuk e shpresoni. Pra çka, mos na bëjmë ne ju, se ne të gjithë njerëz jemi, por feja islame ka ardhur për të udhëzuar njerëzit, për të larguar nga e keqja në të mirë, për t'i afruar nga do të thonë i largon nga e liga dhe afron ka e mira. Po sidoqoftë inshallah Allahu ju udhëzon vallahi, se shumë ngushtohem edhe mërzita, tash unë nuk do ti shkon në Xhenet u spodu ba. O, Samir, ku ta shaf zjarë, mi kema ardhë. E di si vjen kjo, spodu me hinë në hotel se ti i ati. Ama kur të bëndë minus 50, ja, Samir hinë, bine vinë krevet ati, te qoqë dhe pa shallohin, veç pak të zevë nësë ungrina, ose e kundër ta, kur të bëndë në zevë qumë. A hinë atë erkondeshën edhe klimën që i ka muna, jo. Jo se unë ti e ki klimën e zdu me shfridzu, valla Samir hinë. Por mos e bim punën kështu tash ne ta bëjmë një luftë verbale pa lidhje, por vetë gjejmë punë 6 komente të llojit, nuk duam të shkojmë në xhenetin e juaj. Ani. Më shkojmë në xhenetin e ty. Nëse ka dhënë xhenet tjetër, si do të jesh hajrish. Me zor si më. Allahu na ulzoft. Amin. Faleminderit. Selam aleikum.